Rahman Sela ishte objektivi i radhës për t'u ekzekutuar nga vrasësi serial Dan Hutra, pasi vrau 3 gra dhe plagosi 3 të tjera pak ditë më parë në Tiran. 40-vjeçari Hutra kishte planifikuar edhe vrasjen e Selës në kodrat e Sharrës. Hutra u arrestua nga policia teksa po priste Selën me sferave për të finalizuar planin e tij. Dan Hutra akuzon Rahman Selën se vite më parë i kishte dhënë armën personit që i kishte vrarë tatin. Në intervistën për emisionin Me Zemër të Hapur, jo pak i tronditur, Sela tha se nuk ka asnjë lidhje me akuzat e bëra në adresë të tij nga Dan Hutra. Më tej thot se në atë kohë u bën kontrole në shtëpi, po policia nuk gjeti asnjë armë që implikonte me vrasjen në fjalë. Po pse autori është shprehur që ju jeni një nga personat që kanë? Ski, nuk di gjë, kjo është psikopat. Shkot ma beti, nuk ka lije dje. Po di tu ku jeni ndodhur dje kur ai ju ka ruajtur? Dhe ma, tu pune në ore lëka më shkura, krakra, këm të shtia. Ai, e din të shtin tuaj? Po që se di i kema? Me prokuri, me këpërë, ku këtë ndonë atëherë që këtë marë ndos, një gjatë kash s'ma kanë gjerë. Keni frikë? A, si dhe frikës kam, për zotë. I kontaktuar me telefon nga drejtuesja emisionit Evis Ahmeti, vrasësi i babait të Dan Hutrës, tha se nuk e njeh emrin e Rahman Selës, teksa shtoi se shteti duhet të garantojë sigurinë e familjes së tij në Shqipëri. Asnjë asnjë ditë vërtetën e vet e ka dhënë qeveria, ka dhënë shteti, e ka bërë dënimin e që të gjitha. Dashni kam hallë të tjera se si me pështu kokën, si me mbrojt familjen. Lutem, në përmes televizionit tuj, ju bëj thirje institucionëve të shtetit, policisë, të më garantoj familje sa është në rrezik atje.